Mirë mëngjesi dhe ju përshëndetje të tonëve nga zemra. Tradhtia e shqiptarëve u konë hanë në tënë. Vetëm që ta ka bo jyti s'ta bën juqe. Kjo është tradhtia marrina që e bojnë shqiptarët. Nuk e bën bota. Ti qujt njerëzit, pështërsojnë, që s'punon, po veç me që ka tru për gjallë. Veç me bo emën. O djem, kjo është e vërteta. Po jem king Rasim. Vetëm Allahit kofshin falje për kurna. Normal që për gabimet mia kërkoj falje këtë tonëve kejt botës, o non botës. Po pasha dine i mon nuk i tut në kërkuj. Nuk ku me deksi sot si nesër. Nuk tani, nuk tani, kjo është e vërteta. Po brilën deksha s'ku me dek tradhtar. Nuk tani, shtins. Pashtët vdhisht. Jo e shkatrëni kalin si e njërin. Për juve mon që titë. S'keni faj jo se fajtë kam unë që unë e kom njëftu telefon njëri dhe merë me telefon njëri. E për ata që do të bëhet mirë inshallah. Do të bën Allah mirë për të tonë. Mos e bë marak. Kam thonë, pas ripe i kam thime. Që ta shtë në shku në për mjekë, jo s'më kuptojnë ato. Pa kurqeqi, veç për me bo emën njerëzit. Me poshtërsu një shqiptar të vetin, i vëlla të vetin. Ve sherri nati që ma kanë. Kupin kur të më shohin, kupin që ma kanë i nati. S'dojnë më më po mirë, s'dojnë me pas një shqiptar mirë. Shqiptari, shqiptari gjithë e ka vra, e ka rre, e ka poshtërsu, e ka... Vllon e vetë gjithë e ka bo. Vllon, vllon për vetë, bobën e vetë për rrejnë. Të e shqiptar të burë. Që kam një që të në sot, sot të mani heq. Nuk ka të mani heq, edhe pasha Allahi, për pas Allahit kërkujna nuk i përkujna. Vetëm me Zotin jam. Kur kanë se kam për pas Allahit. Kjo është e vërteta, kjo është e vërteta.